Lirimi i Shkryebashkiaku Tovorës Agim Kajmaku, i njohur ndryshe edhe si Zotnia e Luleve për shkak të biznesit të tij disa vjeçar dhe për më tepër të suksesshëm, krijuan edhe një herë tjetër përshtypjen se krimi në formën e njeriu u kthye aty. Gjatë atyre ditëve nuk kemi menduar vetëm një gjë, por shumë gjëra, për ato që dëgjuam. Të gjithë ata që kanë sadopak njohuri rreth psikologjisë së kriminalit, e din fare mirë se ai një ditë do të kthehet në vendin e krimit, por fatkeqësisht kjo duket herë më e butë, herë më e egër, herë më e ndryshme. Dikush mendon se ky djalë ka përcjell dallgët dhe për tu tharë, zbarkoi në brigjet e Shqipërisë dhe aty gjeti një shok që ndimoj të bëje një kryetar bashkie në qytetin e tij. Ne jemi të bindur se qyteti nuk mbron atë që ka pligji. Qyteti është i detyruar të mbrohet nga ai që ka pligji. Pavarësisht zvërtetimit të akuzave, askush s'flet në lidhje me Zotnin e Luleve, duke pasur parasysh se prej kohësh njoftimet për të, akuzat zyrtare, zhbirimet, parashikimet po mbushnin për herë më fort hapësirën e lajmeve. Po ashtu si në fillimin e Hamletit, kur vjen një çast që e folura e rëndomte rojeve merr befas një tingull të veçantë apo përmendet shfaqja e fantazmës, ashtu edhe mbrojtjes së socialistëve për kryebashkiakun e Vorës i ndodhi befas një ndryshim. Ishte diçka e pakapshme ndoshta në vështrimin e parë. Akuzat në lajme, deklarimet, hamendjet ishin po ato. Dokumentet e paraqitura dhe kërcënimet gjithashtu. E megjithatë, po të hetoje me kujdes, midis tyre do të kapje një tjetër ritmik, herë më të ngadalt, herë më të shpeshtuar, por mbi të gjitha një heshtje krematore pa prirashtim do shjuaje tek të gjithë socialistët. Proza e përditshme e gjuhës politike nuk kupton se përmes heshtjes së tyre socialistët kërkojnë me çdo kusht të mbrojnë kryebashkiakun e Vorës dhe kjo mbrojtje për më tepër nuk vjen në emër të Shqipërisë, shoqërisë dhe as në emër të partisë, siç mund të mendojnë disa. Ajo vjen në emër të kryetarit të partisë. Ja pra në gjuhën politike të majtë, për herë më shpesh po shfaqen element të fatalitetit të ardhur si nga një tjetër botë. Socialistët tani po mbrojnë dikë edhe pse e dinë se mund të ketë mashtruar, mund të jetë dënuar apo edhe shumë më tepër se kaq, natyrshëm si në kohrat e moshme. Dikush po pret tani që të hapet perdja e aktit të fundit të tragjedisë. Por fatkeqësisht kjo nuk ndodh, e me gjas shumë pak shanse ka të ndodhë ndonjëherë, sepse vetëm në Shqipëri shfaqet kjo gjë. Në çdo vend të botës ka njerëz që shkojnë nga detyra në burg, por vetëm këtu tek ne ndodh që nga burgu shkon në një detyrë publike. Dhe akoma më tepër se kaq, kush abuzon me detyrën nuk ndëshkohet dhe e dyta, ajo që po ndodh çdo ditë kushdo që vjen nga burgu me një thesë me para me vete, mund të marrë një detyrë publike. Ky është dëmi më i madh që rilindja po i bën Shqipërisë dhe që po mundohet aq shumë ta fshehë. Agim Kajmaku u shpall në kërkim policor pas vendimit të masës arrestit në burg, të dhënë për të nga gjykata e Tiranës. I shkreu i Bashkisë së Vlorës skret ndryshe nga Veldrim Pietri e mori detyrën e kryetarit, kreu edhe betimin, por më pas gjërat nuk shkuan mirë për të. 49 vjeçari u shtrua në një spital privat pas disa komplikacioneve shëndetësore, ndërsa mjekët lajmëruan uniformat blu si detyrim ligjor. Ndalimi u bë në spitalin privat. Përmes një teatri të dirigjuar nga qeveria, Agim Kajmaku lirohet nga burgu. Apeli vendosi që ai të jetë në masën e sigurisë detyrim paraqitje. Prej 8 muajsh që ishte në kërkim me masën e sigurisë arrest me burg, Agim Kajmaku nuk u arrestua dot. Duket se ai ishte në dieni të një vendimi lirimi për të nga apeli dhe ka vendosur të vedorzohet. Arrestimi i tij me shumë gjasa kishte vetëm një qëllim që të lirohej. Një strategji e re u konsiderua në atë kohë heshtja e Edi Ramës ndaj akuzave të PD-s për rastin Kajmaku, duke marrë parasysh këtu justifikimet bajate me ndodhitë më parshme. Të gjithë kujtojmë justifikimin e kryeministrit për ngjarjen Valdrim Pietri, kur numërin e statuseve që botoi me këtë rast, më signifikativi ishte ai kur bëndet pa diturin për të shkuarën problematike të ati që i lanë në dorë vetëm Bashkinë e Shkodrës, por edhe PS-n lokale. Ai nxitoi të mbrohej duke thënë se kishte zgjedhur një profesionist të zotin dhe të edukuar, pinjoll të një familje të respektuar për cilin asnjë shkonte ndërmend se mund të kishte guxuar të fshihte të shkuarën e vet duke shkelur ligjin. Për të gjithë ata që mendojnë se ky rast është ndryshe, mund të sjellim në kujtesë reagimin e kryeministrit në kohën kur dolën përgjimet për Sajmir Tahirin. Të gjithë e kujtojnë se si shkoi deri në aludimin për një bashkëpunëtor që mund të rezultonte një vëmje e padenj për racën njerëzore, ndryshe nga ministri më i suksesshëm që pati një orë ai. Të tërë mbajnë mend për betimet hokatare se brenda gjuxhmërisë së Ervis Roshit nuk mbuloi asnjë fshet e madhe që ta penalizonte dekriminalizimin. Askush nuk mund t'i harrojë alibit për përgjimet e gjushit që s'kish bërë asgjë më tepër se sa një sallat fjalësh. Në të gjitha rastet kur Edi Rama është ndeshur me prova të pakundërshtueshme të lidhjes me krimin të atyre që kanë ngjitur në skalionet drejtuese të rilindjes, ai ka luajtur rolin e paditurit. Kështu ka bërë mendokun prengën dhe mbi 20 të zgjedhurit që janë nxorë jashtë ligjit dekriminalizimit. Por rasti Kajmaku është tjetër, dikush thotë se është frikë, një tjetër strategji e zgjedhur nga socialistët dhe ka të tjerë që shkojnë akoma më larg dhe që mendojnë se mund të jenë të dyja bashkë, pra her frikë her strategji në të njëjtën kohë. Qysh nga kryqëzimi i Jezu Krishtit, kjo larje e duarsh është përsëritur shumë herë në botë. Ka qenë dhe mbetet një truk tepër komod, kjo kinse pansi. Në të vërtetë ky është qëndrimi më hipokrit që nën maskën e pansisë përpiqet të fshehë për krajën e plotë të krimit. Gjesti i Pilatit është përsëritur shpesh dhe vazhdon të përsëritet sot në politikën shqiptare nga Edi Rama. Të gjithë e shohim se Kajmaku sot dhe Pietri më herët nuk janë raste të veçuara dhe që mund të trajtohen në kuadrin e një kuici, e dinte apo jo Edi Rama. Pasi këto shembuj vinë vazh
vazhdon e mbi 20 rasteve të tjera të katapultimit të subjekteve të dekriminalizimit në politik. Shpjegimi i këtij absurdi gjendet vetëm në pikën ku ka degraduar situata. Në një realitet pushtetit absolut Edi Ramas lejon prokurorin të hetojë asnjë nga kriminalet e tij dhe ku mediat kryesore në vend nën hyzmin e tij i orkestron City Teket për të shkuar pastaj deri aty tek e fundit gjë, duke detyruar socialistët që të mbrojnë atë që nuk mbrohet, atë që dëmton dhe atë që duhet ndëshkuar. Por edhe atëherë kur e kap ligji fatkeqësisht e mbron partia, kur partia do vota ai me siguri gjen dhe kur humb Shqipëria ai fiton. Kjo është lënda e një drame që kërkon të shitet në simetrinë kriminale duke vënë në balancë jetën e vështirë të shqiptarëve emigrantë që në tragjizmin e sakrificës dhe vuajtjes prej shërbëtori në një vend të huaj, në një moshë të re ku edhe gabuan me atë ftohtësinë politikës që gjithçka dhe çdo gjë e bluan sipas oreksit dhe interesave personale, pavarësisht se ata janë gurët e saj dhe ku i përket shoqërisë në përgjithësi, por me raste edhe politikës i bashkojnë në mendjet e tyre për të ndërtuar ata vet katedralen e një historie të saktë. Marr nga demokratike.al. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.